Pas dështimit të palëve politike për gjetjen e një konsensusi për reformën zgjedhore, faktori ndërkombëtar njëzëri ka kërkuar nga liderët shqiptarë që të përmbyllin këtë reformë në interes të popullit shqiptar. Ambasadorja e SHBA-s Syri ka përthirrje palëve që të mos vendosin kushte shtesë, por të përmbyllin në kohë reformën. Të gjitha palët kanë bërë lëvizje dhe janë jashtëzakonisht shumë afër. Të vendoset një qëllim. Juve e caktuat afatin e 31 majit. Tani është koha që të ndaloni insistimin me kërkesat të pasbatueshme dhe të mos vendosni më kushte të reja. Koha të mbani fjalët. Për ambasadorin e Bashkimit Evropian Luigi Soreka, përmbyllja reformës është kushti domosdoshëm për çeljen e negociatave të antarësimit. Reforma zgjedhore në përputhje të plot me rekomandimet e OSBE-o dir është kushti domosdoshëm për të ecur përpara në integrimin evropian. Një marrëveshje e menjëhershme nga të gjitha palët në Këshillin Politik është e mundshme dhe duhet të arrihet tani për të nisur negociatat e pranimit në Bashkimin Evropian sa më shpejt të jetë mundur. Ambasadori i Britanisë Madhe ka përthirrje palëve që të vendosin përpara interesin e popullit shqiptar. Këshilli Politik u krijua për të sjellë në Shqipëri një reformë zgjedhore gjithëpërfshirëse në përputhje me kërkesat e Odirit. Sot është dita për ta vënë popullin e Shqipërisë të parin dhe për të gjetur dakordësinë e nevojshme për të çuar vendin përpara. Kujtojmë që ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ajo britanike janë angazhuar drejt për drejt në negociata mes palëve për të përmbyllur reformën zgjedhore.